20% e popullsisë që sot jeton në Shqipëri është 9-18 vjeç. Të dhënat e përfituara nga censi treguan për një rënje drastike të të rinjve në vendin tonë. Sipas ekspertëve, emigrimi dhe mungesa e stabilitetit ekonomik dhe jetik janë shkaqet kryesore që familjet e reja shqiptare dhe të rinjt shqiptar zgjedhin të largohen. Një në 5 banor të Republikës së Shqipërisë aktualisht është mbi moshën 65 vjeç. Shumë të rinj hezitojnë të ndërtojnë familjen e tyre këtu dhe përshpejtojnë vendimarrjen për t'u larguar sa janë të rinj. Nga 2.4 milion banor sot, 488.000 janë në moshën 18 vjeçare, si dhe 436.000 janë pensionistë mbi moshën 65 vjeç. Shifrat aktuale do të përkthehen në një rënje të forcës punëtore në dekadën e ardhshme, thonë ekspertët. Konkretisht, të rinj që do të kualifikohen të aftë për të punuar në 10 vitet e ardhshme, do të jenë 277.000, si dhe ata në pension, 373.000. Pra një raport 3 pensionistë dhe 2 punëtor, raport ky që rrezikon të përkeqësohet në rast se një pjesë e brezit të ri vazhdon të zgjedhë të largohen nga Shqipëria. Gati, gjysmë milion banorësh kanë zgjedhur të largohen nga Shqipëria dhe janë të larguar që as nuk mendojnë të kthehen. Ekspertët thonë që duhet shtuar ndërgjegjësimi për politika më të mirë menduara dhe efektive për të mbajtur të rinjtë në Shqipëri, si dhe t'i ndihmojnë ata të ndërtojnë të ardhmen e tyre këtu. Kam parë për shembull shtete të cilat fillojnë financojnë shtëpinë e parë, financojnë studentin e parë në familje. Politikat janë pamjaftueshme, janë ende një pikë në oqean. Mendoj që ende nuk jemi të dërgjësuar mjaftueshëm se e ardhmja e kësaj shoqërie, edhe kur secili prej nesh të mos jetë më, është gjithmonë mbështetur tek më të vegjlit dhe tek të rinj.